Me kry ushtrime, ushtarake në Shqipëri edhe mu përgadit për një luft. Në Kosovë, si ti kish Kosova, veç edhe 6 Fehmi Lladrovca, ato grupet e parat e Saliqekut u zbulun, gjdo herë, këm pas dhe në hapur, edhe në shpi, edhe në familje, për qashtje komtare kush ka trokit. Kur nuk I kom thonë jo, por kom bo asë sa kom pas mundësi. Jo vetëm une, për bashkë me shokët mitë. Vitet 90-91, në grupet e para për organizimin, ushtrimin edhe dërgimin e djemve dhe burrave nga komuna jonë në Shqipëri përmes Saim Tahiraj edhe Gjemal Berish në grupet e para të grupet e Saliqekut, unë kom qenë I caktuar në grupin e tretë. Grupi parë dhe I dyti kanë qenë, I kanë kry ushtrimet, I kanë kry, kanë sjellë armatimin, I kanë kry gjitha ato procedurat që I kanë pas. E grupi I tretë e kom pas me formu listën prej 10-12-13 persona. Mirë po ka qenë dasht me zjellë ata persona cëllët kanë qenë me të vërtet familje të mira edhe besnika. Po, zdoherë njëri u niset prej familjarëve të vetë, pastaj prej shokëve të vetë ngusht, edhe unë e kom përpilua listet, ja kom dërzue Gjemal Berish, Gjemal Berish ka qenë prej pozharit, një aktivist I devotshëm, edhe një burë shumë besnik, po qajo list, fatbarsisht, kur jenë ra në burg, jenë burgos, kanë qenë, se fillimisht, kom qenë vetë, se me dërguë e dikon, me thonë për du me dërguë me kry ushtrime, ushtarake në Shqipëri edhe mu përgadit për një luft në Kosovë e vetë me najtë të shpia, dhe qësh nuk e nishe vetën mirë, edhe pse isha I caktu me, une me qenë gjithdohen logistikë edhe në organizime. E kom shënue vlaun tim, Gjavit Gjoci, Gjocaj, se I cili fatkeqësisht në 2007 ka ndru jetë në një aksident tragjik, nuk jeton më. Një patë mi, Bedrush Nezaj, e Muharrem Golaj, cilve veç Bedrushi e ka dit, aty një tjerve e kemi lonë, veç këtë shkojme dhe të imojmë, e janë I meneve se kemë shku dikun. Rëgjep Hajdaraj, I shaptejt, tash është dëshmor, që ora dëshmor në altarin e Ilirisë, si mjek I UÇK-së. Ahmet Turkaj, I fshatit Dubrav, Sadri Malioku, I fshatit Dubrav, ka qenë në grupin e tretë, edhe të tjertë Anton Gojani, I cili ka qenë student në Zagreb, kemë bisedu me ta, edhe ka qenë kom gullës, bilim kujtuat I fjallet tine, kur më thëtë për Fehmi dhe Gjeve Ladrovcin, për Fehmi Ladrovcin, po sa qështë, e ka pas shok, ka pas fat, kanë banu bashkë, kanë jetu bashkë një kohë gjatë studimeu, thëtë, si ti kish Kosova, veç edhe 6 Fehmi Ladrovca, do të ishin shliru shumë shpejt. Po patëm fatin, ato grupet e parat e Saliqekut, u zbulun, u burgosen, po fatbarsisht, lista e ime që ja kom donë, Gjemal Berish nuk ju ka ranë dorë, edhe unë kom shpetua. Pastaj përthua se njëtë në kohë kom qenë grupet e Deliha Gjosajt, me me në tërkaqin, ku Delia është një patriot, një burë shumë I mirë, atëhej një djali ri, po I burgosur disa herë prej regjimit sërb, bile mas lufte, I thëjshim shokt, t'i e mësue me hi burgjëm nuk mëj rintash, se ta lyp trupi. Delia Gjosa, është arë të une, edhe ka, kemi bisedua për mi pru uniformat, cilat i ka kjep, I ka punua gruja tine, për ushtrinë shërimtare të Kosovës. Aty kanë qenë
shumë shok të delis, ku pas një jave, 4-5 ditë një javë, delia burgosit, dënuat 4 vite, edhe nuk e përmend emrin tim. Fati, për mos më burgosë edhe unë edhe njëherë, se kisha edhe materiale edhe uniforma që i kishë sjellë edhe gjitha gjonat, po as grupi parë nuk është në zonë letra, të ju falimderu Gjemal Berishën, as Delia Gjosa nuk me përmend gjatë jetusis, se ka qenë ai, ka jetu në Gjakovë, e unë në Deçan, edhe nuk kanë pas thjesht informata, nuk kishin pas informata të duhura.